të keqen më duket. E më pasër nuk e sillin më kokën këtej. Sa para bën? Ikin së këtejmi dhe janisin gjithë ju. Vendin italianëve pritet për ta zënë austriak. Më koka të hengshin, po që kusur ne? Mara të thuaj. Ka ca fytën me njëri tjetrin si qenë. Dhe hargjet i paguajnë zotë e shtëpisë. Ja të keshtë. Si të duket? Qenka me të vërtet antike bukur. Ka dhe kësul. Është luftar nga ata të qëmotit. Vinë e ikin të mamë si kur të ishin në shtëpinë e tyre. Edhe ne i bëjmë se hirë. Asë një ansime dhe me ka. E, more vanjo, disa besojnë vërtet se këte hënë miqë tanë dhe kanë ardhë për të nëmbrojtur nga të tjerët. Pale, pale, ka dhe nga ata që kërkojnë të mbaj manën e antantës. Janë më të fuqishëm, thonë. Do të fitojnë e do të nëndimojnë. Po këtë komitetit shto? E shtë bëj komiteti, Stefan. Komiteti duhet lëviz më tepër, Stefan. Ka ardhur koha të mos qëndrojmë më duar kryq. Stefan, mbaro punë edhe këtu na gjen. Mirë. Një tjetër çokol. Një tjetër. Shërbim vetëm me korona. Vërt kuqe çokoli, vërt kuqe duam. Atë të shkretëm sa po mbaro. Po nuk për tuat, ti mojni çokolin të nxjerrim një vozë nga qelari. Po qe kuqe me gjithë çejf çokoli. Tjetër. E, çokoli! Erdhi çokoli, erdhi. E vëlla, shtot? Thot që kush ngre kry kundër tyre, dhe lufton në prapavijet, pu shkatohet në vënd. Hec! Në mal, Vanjo, në mal, nuk ka vënd tjetër për agon pa u shporur dushmani këtej, si në 12-ën. Atere ishim grusht, ago, pa e ngritë në flamurin. Qeta jote e ndonjë tjetër, vërtet nuk e kanë hequr dy fekun nga supi asë njëherë. Po të tjerët ku janë?
Armët tona po heshtin, Ago. Edhe në heshtin i pengon mjergula. Dhe pa u davaritur kjo mjergul, zërës arrim atje ku duhet. Të huajve duhet u djek toka në kamp. Nemset më dërguan aber të luftoj për kratyre kundër frengjeris. Kur të shikoni majnë e veshit, u thash. Terrat miloje kanë feçkën. Qofshin sërb nga Alamanja, apo qine ma qin. Kësaj i beson Agua. Miru pafshim vlezër me një Shqipëri të lirë. Miru pafshim, Agua. Të qëruar nga çdo fere huaj. Miru pafshim. Pritet vine dhe ndaj nga ne këto ditë nemset. Duhet marri masë. Të bëjmë që asë një të më shkruhet tërkut. Kjo është porosia edhe komitetit. Ja e bëmë këtë. Po pastaj. Po të paktën po të jemi me nemset, do t'i të bojmë italianët e francezët në mëmbreu. Stefan, Stefan. Kështu mendoja dhe unë para të zakorë. Ja që u gabua. E si e të kjo punë. Lëmsh. Nuk di i varë frinëri ku i t'i besoj. Edhe ata që i pandenim miq. I huaj që të shkel në prag dhe me ardhë në dorë nuk mund bëhet kur miku tëndë. Ashtu është. Natën e mirë. Natën e mirë, Andre. Natën e mirë. Të falja babajt. Miru pafshim. Një mërë, mësus. Një tjetër. Mirëmbrëma. Ha, si duket? Ashtu është si që ke lënë ti, Andrea. Njolla ti ka po një lloj. Pa na, lyje njërë me këtë, se mba se ishtë duket. Hajde. Oh, oh. Na, merë, hajde. U dzugu, dzugu, dzugu. Babaj nuk qenë ka? Edhe gendi ka dalë? Kanë tërë ditën e ditës që mbeten andej nga are Stefani. Në mes tuaj kam qëndruar dhe jam duke përvëlluar. Që... Ha, djeje, si vazhdo në mëtutje një i zoti. A, jo kështu, jo. E, pa që se dion. E, pa mirë, ja të them unë. Që tu ja pakës dritë, natën tu a bëjt ditë. Pese, Roma. Janë vargjet në imit, bjërshtori tonë të ndritur, fjallë të qiririt. A gënjim bjërshtori, baba? Vësi të the mërbire. Ka dhe nga ta që gënjejnë. Por jo në imi. A i ka thënë gjithë një të vërdetën. E pse thot atërë që Qiriri fletë? Se mos është njëria që të flasë? Po Qiriri është vetë në imi. A ju shkri që njerëzit e shihnin për mes e rësirës. Malu ka të fëmije. Që nuk i pjellë mendi, Andrea. Kishë gjetur një palë mustaqe e misri dhe avinte antikës. Në është luftëtar, thosh, a nuk vete pa mustaqe, të ka fajrë. Si do qoftë antikën, duhet të nëzirim sa pa i rëndë i gjithë. Lëvizi që andej more birë, pra ndej të kam lafi, nga komiteti. Po zien, kudo, edhe komitetet e tjera. Edhe bashkadhetarët tanë jashtë për ngrenë zëri. Fatet e vëndit s'duhet i lëmë në duart e të huajve. Pushuan. Kam frikë mos janë dëmtuar antikët. Andrea, mos dhim! Thank you.
Dhe me njërë se mos në t'ikje shpirë. Diko! E më t'i! Po me lemur a pëshasëm të gjithë qarë këtu! A majnë jo mesë se më të t'kajnë! Faleminderit qofa. Ta rojmë kur këtë kje bërë për ne, asë unë dhe asë fëmijit e mi. Nuk bërë asë gjonë, jale. E që presim e vëlezër, ata po na djegin, po na vrasin, po na shkatrojnë të mbjela tona. Të shkojmë në stas komandë në mcelive, na paguajnë dëmin. Do të shkojnë në stas komandë të kërkoni para, ha? Po nesër ku qëllojmë parseriet, na vrasin fëmijit. Qëfar do kërkojnë? Derri do plumë, vëlezër. E që do të hamë, por nuk në paguan. Prellat e tyre, nuk gjenë arë pa të mtuar nga gjylet. Janë gjylet e italianëve, do të thonë. Atyre shkone u kërkoni e sa. Ka hak, mësusi. Ata qafir italianë në morëm qafneve. Hajde, relipe, hajde. Gogja veshke, zotrote, dhe janë lesh se janë lesh e merlapin. Mësusi thot, kështu do thonë emce liter e babam. Baba! Po vinë ata. Kush, mon? Andrea. Ata, pra? Andrea, more birë. Po e si e linë kokën, një më të lindë. Dhe si pas të rezisa ta kanë marrë rrugën për këtë edhje, ma. Dhe gjo, Stefan. Sonë të duka ndaj nga unë. Thu edhe lazi. Po e gjëtë të thire dhe kici. U ka një lavanjur. Po këtyre të themi? Jo, nuk është vendi, Stefan. Për kësi punë është komitetin e porositit duhet kemi mendjen. Banda me gjyshin. Shof, si një arrati. Mirë se erë dhe të zëtërinë të nëruar. Kuten fak, grysë gotë. Njeri kishës? Êshtë psalti, zëtëri. Kisha ortodoxe e quam për ndert i shërbej qëllimeve të lartat bashkimit popullit tonë, me atët perandorisë e lavdishme të Habsburgve, zëtëri. Zëtëri, një pritje për të admiruar. Qytetarët kanë dënjuar të nënderojnë me përfaqësues. Ju kërkojmë të falur, zëtëri, po bombardimet mbrem kanë vazhduar gjithë natën e sot mjes. Ka patur të vrarë? Shukyr zotit njerës të vrarë nuk ishte. Po deme në për ara e disa shpia kishte. Italianët, zotëri, ata? Zotoger, të meren masat me njërshme për shtabin. Sërdojme. Zotëri e ti besoj se do të nëndikmoj. Për të dëmtuarit nga lufta shpresoj se do të bëjmë diçka. Zotëni, urdhëroni. Qyteti antik, për nga mund të shijet që këte. Ja drejt të ka e kula atje në të majtë, zotëri. Ju falemderit. Mundet pakuj? Faleminderit. Qëndroni pak një minutë. Sa kostumi bukur, shumë motive interesante. Ju lutem, mundet ju fotografoj. Koleksionit tim fotografik do i shtohet dhe një kostumi kësaj krahine. Rini këtu.
Jo, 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 zoti Greplak. Na duhet një ndërtesë tjetër, më e madhe për shtabin. Ha? Ja, jo, aty. Kjo shtëpi është e mbyllur, zoti. Nuk banon njëri aty brenda. Njerëz të kësaj shtëpie kanë ikur, kanë shkuar muaxhir. Aq më mirë. I keni çelçat? A jo, nuk i kam. Shpërthejeni. Zotrot. Hajde, shpejt, shpejt. Vendoseni këtu portretin e Kajzerit. Zoti kapiten, nga fronti me italianët. Koloneli Shredder më në funde pa skandaluar për parimin e mtejshëm të forcave italiane. Lavdi Zotit, të paktën këtu të mund të punonim të qetë. Zoti Shniger harron si çduket se vija e frontit me italianët me të gjithmonë një rrezik i përhershëm për ne. Dhe pari turmir, koloneli urdhëron për përforcime të tjera nga ne. Kur këto forca nuk mjaftojnë as për këtu. Pikërish në atë kod. Herr Hauptmann. Ja prana ti manastiri gjendet. Interesant. Kjo zonë është krejtësisht e paraur nga bombardimet. Tjetë një gjë e rastit kjo, zoti Shniker? Italianët janë shumë të interesuar për këtë pikë, zoti Hessler. E pra, do të ishte pafalshme për ne në qofë se ky vend do të binte në duart e tyre. Luftës nuk i diet, zoti Shniker. Sondazhet duhen bërë shpejt edhe pa humbur kohë. Do të doje të shkonim që tani, zoti Hessler. Vyacheslav, lajmëroni zonjën Kepler. Si urdhëron. Thoni se e presim në manastir. Shniker, shikojeni këtë eros. Më duket se është vepra që ka botuar paçi. E mahnitshme. Me të vërtetë mahnitshme. Një original i shkollës praksiteliane. Sikur ti çmurosnim këtë antika, zoti Hessler. Hm? Urata nuk besoj të ketë në një kundërshtim për këtë. Mund t'u ablem. Nuk është nevoja, zotri. Psalti ka shumë pamorosur si këto. Vërtet? Kjo do t'na e lehtësonte mjaft mënyrën e shpërblimit ndaj miqve tan. As që më shkondër mend, zotri, puna e shpërblimit. Nuk di në janë ato që duhen. Ju lutem. Këtë e në pjesën mbrapme. Ja të kjanë. Urdhroni, zotëri. Paserosit, ja edhe afërdita. Dhe të gjitha këto vlera janë grumbulluar pa filluar ende gërmimet. Aha. Bukur. Bukur, zotë Shniker. Ta shtje kuptoj pa durimin tuaj. Zotëri. Kam dëgjuar se dhe fshatarët kanë shumë nga këto. Vështirë është ja u japin. Edhe italianët kanë provuar, por nuk kanë arritur të marrin gjë. I nxit edhe mësusi. Do të vijë dita, thot, kur këto antika pagoj do të flasin. Mësusi, thot. Si urdhron. Andrea, i thon. Shkojmë, zotëri. Po të dëshironi, mund nga shokironi. Ndërimet e mija, urat. Ju lutem. Një qytet pothuaj se i virgjër, i pa eksploruar. Nuk më duket edhe aq, zoti Shniker. Kjo që shihni, asnjë mund të krahasohet me pjesën e padukshme, zoti Hessler. Një qytet i madh, i rënd siç thotë edhe Ciceroni. Apo jo, zonja Kepler? Magna urbs et gravis. Mrekullia e vërtet që ndron e fshehur nën tokë, zotëri. Poshtë janë monumentet, shtatoret. Qutitërish, zotëri, nga një herë ato dalin ashtu,
Pa pritur, ja. Tek fillimi asaj arës aty duket koka një statuje. E çuditshme Kepler. Jo vetëm kaska e tij, po edhe tiparet. Edhe mënyra e punimit dallojnë nga qytetërimi greko-romak. Se që kanë diçka të veçantë, të panjohur për mua. Nga një anë, duket sikur është etruske. Kurse nga ana tjetër, nuk di ç'të them. Ka të ngjarë të jetë vend as e shniker. Kjo përkrenare është e njëjtë me atë të monedhave ilire të Skodrës. Mund jetë edhe ashtu, po atëherë nuk na mbetet gjë tjetër vetë se të pohojmë që kemi të bëjmë me një luftëtar i lirë. Me një luftëtar i lirë që është ndeshur me romakët. Tani romakët e ri mund t'i thuaj vetëm perandoria juaj, zotëri. Faleminderit. Ky luftëtar do të qëndronte bukur në muzeumet tona herë Hauptmann. Si një luftëtar perandorak. Pa humbur kohë fillojnë menjëherë punimet. Oto, të rrethohet edhe kjo ngastër. Ju faleminderit, zotëri. Oficer, that? Oficer në lirim. Ka shërbyer në ushtrinë shqiptare në luftën e pamarsis. E çfarë dëshiron zotëria e ti? Ka ardhur bashkë me fshatar dhe kërkon t'ju takoj me dojmos. Po e pres. Urdhoni zotëri, uluni. Të ngrënë të shoqërit shion më shumë. A që më tepër me miqë. Zoti kapiten, ushtarët tuaj bashkëshatarit timi kanë marrë tokën. Dhe e kanë bërë atë zonë ushtarake. Në mos gaboj, toka për cilën bëni fjalë ju disponohet nga kisha. Fali, por ne jemi marrë vesh me pronarën e saj. Atë tokë e kam punuar vetë tër jetën, zotëri. E përse do të vdesim urje? Ajo copë tokë është i vetëmi burim jetë për fshatarin. Lufta, zotëri. Nevojat e frontit. Ju dini fare mirë këto gjëra. Por si do qoftë, ne ata nuk do t'i lem që të vuajnë. Fronti ka nevojë për ushtarë. Se cili nga bashkëshatarët tuaj mund të regjistrohet fare mirë. Ne nuk erdhëm të shkruemi si mercenar në ushtrinë tuaj. Po erdhëm për të kërkuar një të drejtën tonë. Arma juaj nuk duhet heshti, zotërinja, jo ka se ku të qiloj. Para nesh ndodhin italianët, të cilët duan të shkëtojnë, të marrin gjithë çka. Por ne nuk do t'i lejojmë. Shqipia është e jona, zotërinj. E jona, kapiten. Sigurisht. Por, po të mos kishim mardhur ne, ju do t'ishit bërë shkru me hi nga serbë dhe malezest. A e dini si klithin fqinjë tuaj, Delenda est Albania. Por ne kemi shumë besim të ju shqiptarët. A që më tepër që ju i njifni mirë këto via fronti. Ato që ju i quani thjesht via fronti në radhë par janë toka tona. Shkojmë, Stefan. Bosh do të më japësh të shkretat, nuk do të më falësh. Po rio janë dashni, rri. Po jam në hallore, nuk kam bukë në shtëpi për çukën e të morrit. Po edhe un nuk i pres në kësharot. Po më faiz, më faiz do më japësh. Edhe ti hallëgjia. Po edhe un hallëgjia më të jap. Lajm për para njëra ato që ke. Pastaj shojmë. Po më faiz, më skam jap. Kështu, more birë, po nga ne kërkojnë ushtarët. Kërkojnë, pa do të ndrejtë. Që thotë qëri, Loni? Drejtë që e mërveshë e pilo. Êshtë për asjerë, për asjerë. Thonë se paguen mirët asjerë. Aj, që mirë sa... Që bëjt jam plak, e kam atë palet dyqan. Po do isha registruar edhe unë. Dhe do e kisha mbushu gjepin plot, me para do e kisha mbushu. Qapu, qapu, zotrote. Qapu po ta mbajti, po në vend të gjepave, mos na mbushësh gjë tjetër e tasi. Luftu në radhët tona, ju luftoni për të fituar lirinë tuaj. Lufta nuk do t'jetë gjatë. Italianët po thyen. Perandoria do të fitoj, dhe armiku nuk do të qëlloj me mbiu. Kuptohet, kjo është regjistrim vulletar. Kush të doj? Sa më shumë vulletar nga ana juaj, aq më pak të vrarë nga italianët, aq më pak dëme mi gjënë gjallë, arat, shtëpit.
Përveç rrogës mujore 30 korona sërmi në muaj, juve do të sigurohet edhe ushqim në natyrë, edhe tokë falas pas lufte. Që s'thua? Që nga parajs? Vemë edhe me? Vemë edhe vemi, po në vaj që bërdi jam qeni pa. Ku të futemi në fshati e re? Jani Troka. Tjetër, kush do dal punëtar? Hajde, flisni. Përse kërkoni me Bahirë, zotëri? I lini fshatarët në hallet e tyre. Kush është kë? Vlaskali fshatit. Lajosh, sillni në komand. Në kundër shtofte vini prangat. Ky është rebelim. Shurton. Merreni. Javolt, javolt. Merreni, ku po ma shpini ti mbirë, mor zotëri? Ai nuk ka asnjë faj. Mos e trazoni mësosin. Ai nuk ju bëri gjë. Zoti Andrea është i nderuar dhe respektuar në Tërkatundin. Mos u përzieni në këtë punë, zoti Panjo. Ju duhet ta kuptoni drejt si ushtarak jeni. Unë zbatoj urdhrin. Merreni. Shpirit, shko. I thonë regjistrim vullnetar, o vëlezër. Hyr. Zoti kapiten, kemi sjellë para jush një rebel. Futu. Një rebel? Nuk më duket. Më keq akoma. Një sabotator. Guxoi t'u flasë fshatarëve që të mos regjistrohen. Zoti Nëntoger. Nuk është herë e parë që u tërheq vërejtjen për brutalitetin ndaj shqiptarëve. Mund shkoni. Si urdhon. Urdhroni. Një keq kuptim besoj. Zoti? Andrea. Andrea, ne jemi miq, dhe luftojmë për të njëjtin ideal. Urdhroni. Ju faleminderit. Ndoshta nuk kemi ditur se si të spjegohemi, por sidoqoftë, të luftosh në flamurin e Kaiserit është një nder i madh, dhe fshatarët tuaj duhet të kuptojnë këtë gjë. Fshatarët janë pikë të hallit, zoti kapiten. Vërtet. Luft! Luft, zoti Andrea. Me gjitha të në këti populli jemi gjendur gjithmonë pran. I kemi hapur sytë dhe udhën drejt qytetrimit, po ju sjellim lirin. Nëse ju kuptoj drejt, zoti kapiten, ju e keni fjallin për shpallin autonomis. Apo keni parasysh premtimet tuaja për një qeveri shqiptare kur të mbaroj lufta? Premtimet ne do t'i mbajmë, por kryesoria tani është që të fitojmë, dhe për këtë na duhen ushtarë. Ne nuk jemi në luftë mas një nga fuqitë e huaja. Po jemi ne, mbrojtë si tuaj. Ushtarë tanë po vriten për kauzën perandorake. Po shqiptarët përse duhet vritet? Në emër të kujt? Në emër të bashkëpunimit të popullit tuaj me perandorin shumë komshe të Habsburgëve. Dhe në këtë mision mjaft fisnik, ju duhet na ndihmoni nga të parët. Fshatarët ju dëgjojnë. Unë jam mësues. Dhe jo në punës së zyrës së rekrutimit. Sidoqoftë mendoni mirë. Mund të shkoni. Njëri më duket i rrezikshëm, zoti kapiten.
Do t'ishte më mirë që... Nesër! Po që se nuk bindet. Trapavia tona duhet jenë të qeta, zotit Oger. Aq më tepër kur nga njëra anë jemi detyruar të nxjerrim antikat, nga ana tjetër të furnizojmë frontin me ushtar. Pikërisht, zoti kapiten. Koloneli Shredder kërkon përforcime. Dërgoni nga ushtarët që merren me gërmime. Në rekrutin që doli si të veprojmë? Caktoni rojet e zoti Shniker. Gjoni vajgurin kotë se një pik kemi. Po ne nuk nga vlit me mama në hajt. Nuk ka që t'u jap nëna. Doni t'u tregoj një pran? Na ishte një herë një kuqedër. Një kuqedër me 7 koka. Kjo kuqedër hante njërës. Një dit... Lila, pashi kush është? Ushtari huaj. Ushtari huaj? E sesa. Po çdo ushtari huaj këtu tek ne? Mos t'i hapim nën. Kë kërkoni? Nuk e kam burrin në shtëpi. Hapë më i portën. Unë jam, unë. Çma ngrive gjakun. Po fol, mori uruar, fol. Vërje guri. Po ç'qe kjo që na bëre, Morjani? Ç'të të thot fshati? Dagomit, turpi madhë. Bëllë me gojnë ti aty. U bërë ti të m'japesh mend mua. Nuk kam bërdojnë fajmi. Zirë buk në gojës këtë mbaj shpirtin e qilmiqve gjallë. Po edhe të tjertë kanë halë. Po i zoti i di si ku i pikon që ati jemë. Bale, bale. Po ka zikur, Sa e pamëshirshme është koha, Wolf. Ja, edhe vetë kurin e kërruen. Kjo statuje duhet jetë punuar 2000 ca vjetë për para. E me gjitha të, gropat në misupe nuk ja kam prisho hi e shin. Nuk janë gropat ato, zëtri. Ja. Gojdena thot se këto këtu, këto janë plagët e luftëtarit. Në korat e vjetra, në korat që nuk mbajnë mend ato, thonë se këtë truall e kanë shkelur të huajt. Mirë po kur ikën, e grabitën. E grabitën edhe këta luftëtarët ju vënë prapa edhe luftuan. Luftuan, po kur u këthyën, pastaj ju këthyën tërë plagë. U këthyën tërë plagë, po nuk vdikin, po u bënë këshu antika, thotë gojdena. Po vinë, zëti të vjerë. Lërë jërë prallët i se po vinë pësatarët. Lejoj të vinë! Që mund të bëjmë e kaq pak, Wolf? Ku t'i caktoj më parë? Nuk pranojnë të vinë, zëti të gjerë. Pandejnë se hapin varët e të parëve tyre. Do me thënë se diku shofrë në vesh. U thoni që nuk do të gërmojnë varët e reja, po të vjetrat dhe për pagesën. U premtoni mirë. U morën vesh. Hajde ju, lëviz të këtej! Ja përgjatë këti ledhi, Wolf. Ej, ti! Ushtarjani! Më shpejt! Mas meje! Do gërmoni dhe unë.
Por kujdes, e? Hajde, vazhdoni. Shpejt! Ej, ti! Shpret! Jasu, Kristofor. Jasu, jasu. Hajde, mirat. Të solim barësi, tre këtë jam e korona, atasi. Që kur e dhe nemzet, ka filluar të të peshoj mirë, ka ndari më duket. Nuk thua keq, jo. Më parë një tërë ditën e ditës, lepe e peqe, e me zisa nxirja 5 metelik të qelbra që s'mjaftonin as për të mbathra, as për opinga me ne zotris tënde. Po që vam shata me antika, di që ka nxirja dhe unë. Ah, po ven pak, moretasi, ven pak. Miqë të tanë, janë të pak naqur nga ne. Por dhe unë vetëm s'kam se qëfar të bëj. U fola di e fshatarve, pas meshës. Por nga rëzalar se duan që të venë. Më duke që ishtë në urët edhe aji, pësusi. Më shkoni u thotë, të hapni varet e të parve. More, zote Kristofor, kam dhe gjuar se fshien thesaret e mbretve në këto vare. Tjetë e vërtet, thua? E që nuk bën vakio lumë madhë. Por njeri u e bën vetë thesarin po të doje, tasi. Ja për shembull ty ta ka nevojnë fshatarët. Te ty vine për plasen. Thua ju të venë. Shko dhe vetë me ta. Mbyllet ca dit dyqani se s'te gjengje, nem se do t'a paguajnë mundin. Nuk ka zë më të bukur se sa zëri paras. Një ka u shkafe. Pare në ke prej sërmi. Por fjalët i këtë arta o psalt. Ta piq me shtet. Edhe ty të vaf të pazarin bare. Miru pafshim. Mir arq. Lepe zotrat e qtesh. Para? Lere njeri në halin e ti o i uruar. Pikës vajguri nuk kam të zotrote. Shgrapse në defter. Verezie s'kam, kje sot e tutje me pare ndor. Po nuk të kam gëndoj një pare, retasi. Tani jam cangusht t'i e di. Qa për të janë ti? Edhe me mua regulojsh, edhe gjepin të ndërmush. Një pik vajguri, retasi. Po i kola që t'ashti në lera hasë e kemi edhe punë. Hajdi ngrënë që vishnetë. E ku t'lëm veresijet e tua t'i hasho bakar? Sa rrin të lash do t'borgjën e vjetër kur e shet defterin tëng me t'riu. Po kështu që nga shkruar o vleze. Do ha më par kokën tonë se sa t'djersën e balit. Mos vazhdo më t'i, se e malën gjeve zotin tasi. Nuk e shet me zi po i ban lotët i gjori. Nxjerrin para, Olon. E nxjerrin para nga guri, o zotë mësus. Ashtu është, zotërote i nxjerr nga guri dhe nga varri. Qa të mbësh? I nxjerrni parat nga varret e gjyshërve tanë, vlezër.
Po dhe ti, bre, Stefan. E bëj nga halli, Andre. Nuk kemi të ham. Ti e di, edhe atë pak tokë që kisha ma morën në celites, më dhan as gjes më dhan. E ç'të bëj? Të le fëmijët të vdesin urie. Natën e mirë. Natën e mirë, zotë mësues. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Hy. Baba! Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Ha, baba, që kemi? Mirë, more birë. Po si e mërzitur më duke sonte? Po në grabisin antikat, me duar dhe njerëzve tanë. Si, more? Po, po. Dhe prite kur nëjë dit i degdisin për tëj detit. Edhe komitin e lashtë. Janë fuqie madhe, more birë, nuk va dalim dotë. Pa dhe duar kryqë nuk qëndrohet, baba. Gendi, shkolej me Roxha Zhivanjën dhe i thuaj hajde se babait ka një fjalë. Mirë, baba. Hajde shpejt. Janë je. Vanjo. Andre. Ik. Ik mi shpejt, shpejt. Shpejt. Ik, ik, ik. Ik, ik. Dhe qafën, punoni, birë, punoni, punoni. Hajt, jep një shpejt. Po si kur të tregoj, more, birë. E, janë i gjorë, nuk është nga ta e jo. U gënyu e pa e bërë i shkreti. Dishe palë të në birë se i dërstirë, e? Eh? Hajt, e mi o lumësin, kështu janë. Pa një mirë pashë. E mu lumësin, Duart, o burëni se pas bardhet. Ha, e o burëni. Edhe roja që shërbende të hyrje, zoti kapiten, u gjend i goditur rënd. I kanë grabitur me kujdes. Ata kanë ruajtur çastin e fundit të gërmimeve dhe kanë marrë. Ç'mendoni për këtë, zoti Shniker? Unë jo kam shprehur edhe herë tjetër dyshimet e mia, zoti Hester. Italianët janë shumë të interesuar për këto antika. Dhe jo pa arsye. Sepse gjurma të dyndjeve romake gjenden edhe në këto anë. Dhe me anë në tyre ata duan të vërtetojnë perandorinë e hershme edhe të renë. Po jo me luftëtarin i lirë. A i atyre u kujton të diçka nga lufta, nga historia. Ndoft të kinë të drejtë, sepse dhe vendasit kanë thurur një legendë për të. Në këtë çështje kanë gishë shqiptarët, zoti Shniker. Po ju që mund në thoni për grabitjen? Ishit mërë me shërbim? Se urdonë, zoti kapiten. Dhe nuk pat njeri këtej rotull? Po, në atë kohë unë isha në anën tjetër të antikave, zoti kapiten.
Pra ju, zoti Hesler, është dyshoni tek shqiptarët? Unë nuk dyshoj, jam i bindur. Të gjitha faktet qojnë këtu në fshat. Ose më sakte mësojnë si që i drejton. Në çdo gjë kundër nesh duket dora e ti. Zoti Franz, ti bastisë shtëpia më një herë. Zoti Schnicker, në këtë kontroll do të asistoni edhe ju. Po. Zoti Andrea është një mbrojtës i zellshëm i antika dhe kulturës kombëtare. Për rezultatet do të njoftoni më një herë, qartë? Si urdhëron. Zoti Lajos, veç disa antikave të vogla të tjera nuk u gjetën. Vazhdoni kontrollin. Si urdhëron. Kontrolloni kudo, sipër. Për çdo gjë të dyshim të raportoni më një herë. Zoti Andrea, mos na detyroni të humbasim turimin. Tregoni më jashtësh. Ne nuk kemi interesa të kundërta me ato shqiptarëve, zoti Andrea. Ja për shembull. Ju keni vendosur në shtëpinë tuaj antika me mjaft vlerë. Kjo në një farë kuptimi nuk është gjë tjetër vetëm se një ekspozim, apo jo? Po a nuk është për të ardhur keq që vlera të tilla apo të tjera si këto të humbasin kotë? Dhe të mos shohin dritën e vërtet të muzeumeve tona të Vienës? Drita e tyre e vërtet ndodhet këtu. Që të na i rëmbejnë italianët? Asnjë huaj nuk ka të drejtë rëmbej pasuritë e një kombi tjetër. Grabitja e tyre do të ishte grabitja e lirisë një populli. Me këta njerëz zoti Schnicker duhet bisetuar ndryshe. Merrni antikat. Kontrolluam gjithë andej dhe nuk gjetëm asgjë. Edhe në borë? Jo, nuk ka vajti mendje. Kontrolloni. Më falni, zoti Franz, po nuk është nevoja. Statuja ka për masat e njeriu të zakonshëm. Këtu nuk është fjala thjesht për statujën ilire. Zoti arkeolog, po duhet parë puna më thellë. Shkojmë, zotëri. Kostumi po ej, një ndryshim fare i vogël, po thuaj se i padukshëm. Shqiponia tyre ka fluturuar dhe vendin e saj e ka zënë Shqiponia Austrisë. Ju përgëzoj, Kepler. Kjo nuk është thjesht fantazi. Kjo përngjet më tepër me një ëndër të bukur. Po me një ëndër të bukur që mendjet si ju dhe armët tona një ditë do ta bëjnë realitet. Ja një kostum dasme, Hesler. Bukur, bukur. Ndërsa kjo është nga koleksioni psaltit. Uh-huh. Ju pëlqen? Po t'ju pëlqej juve, frau. Si do qoftë, mua do të më pëlqente më tepër një model i gjallë. Se sa një mermeri ngurtë, pa jetë. Është fjala për artin, politikën. Kjo fotografi paraqet një interes të veçantë shkencor. Është gjama. Gjama e veriut. Kështu e kam quajtur vetë shqiptarët. A nuk ju duket se jeni pak ngusht këtu, frau? Në ndërtesë në shkollës më ndryshe. Zoti France dhe zoti Schnicker kanë marrë udhëzimet e duhura. Mbyllja e shkollës do të binte në kundërshtim me gjithë parimet që kemi shpallur gjerëm sot, zoti Hesler. Rrethanat, zonjë, lufta, bombardimet. Dhe zëri të mërshmi i këti mësusi i cili duhet të shti pa tjetër. Yes. Yes, zoti Mësues.
A, jo. Jo kështu. Shko ullu në vend. Këto nuk janë lodra, fëmi. Ne krenohemi me të parët tanë. Ju e dini se kjo antik është për krenare që luftarët i lirë e vinin kokë sa herë që ndeshëshin me armikun. Na falni, zotim zues. Jemi në mësim. Shkolla mbyllet. Përkohësisht, urdhri komandët. Kjo është një shkelje brutale të drejtës kombëtare mbi arsimin. Komanda jon e vendosi pasi e mori pëlqimin para prak nga komanda e lartë e trupave perandore dhe regjinore. Ju e kuptoni, zotë mësues? Qëndja e nderë në frontin e luftës. Bombardime. Jeta e fëmijëve të miqëve tan kërsenohet seriozisht? Fa për të qeshur, zotëri. Një glob prej kumbuj. Gjithka! Mas gjë pa urdhër. Zotë mësues, presim të jeroni klasën. Ju nuk do të vini më në shkollë. Zotërit e huaj kanë merak, mos u ndodh gjë nga bombardimet. E voglosh, e dëgjuat mësuesin tuaj? Hajtë, dili nga klasë. Mos qaj voglosh. Mësuesi do të hapë përsëri shkollë. Përsëri do të hapë. Sa të mbaroj luftat dhe zotërit e tyre të kthehen andej nga kanë ardhur. A, pas keni edhe këtu nga këto, zoti Andrea. Pasioni juaj për antikat është me të vërtet i habitshëm. Aq sa njeriu nuk mund të besojë, ka të bëjë me një mësues. Apo me një arkeolog. Të them të drejtën, ju mund të punoni shumë mirë tek ne. Që nesër po të doni. Ej, ti! Ti atje vazhdo punën! Hajde! Hajde shpejt! Shpejt dhe me kujdes! Vazhdoni punën se do të përzër! Ajë! Lejoje! Qështë? Mësusi. Vyacheslav? Caktoheni në punime. E janë i mbazmeje. A, zoti Andrea, erdhët, bëtë shumë mirë, Wolf, mësusi do të punoj pranë meje. Ju faleminderit, më mjafton një kazëm dhe një vend aty në mes fshatarëve. Si të dëshironi. Një tjetër. Do gërmoni dhe unë, pa i mëshuar fort kazmës. Pa kujdesia me e vogël këtu, pa guhet shtrejnët. Hajde, punoni ju! Urda. Faleminderit. Kujdes, ere. Kujdes, kazmën ti.
e gërësire e djelit. Êshtë bëri pa durushëm. Po, po, dhe si dëmës që kur ka armësu si këtu. Stefan, o Stefan, o hale këtu. Një arë pilo, hale. Pashi, më piu e zeza ta një vla. Blidhe orë vetën, nuk e bërë me dashi. Hade se së bëkja meti. Dale, dale. Prap se prap e bukur është. Po si do t'ja bëjmë pa? Ta gërëposim. Kështu na porësit edhe Andrea. E kanë dëmtuar! Kush e bëri këta? Ti e bëre! Nuk desha, zotri. Më besoni, nuk desha. Edhe për ta fshehu, nuk desha. No! Shpërndauni! Shpërndauni! Përndushit nuk për t'i paguaj! Përse i qëllove, zotëri? Që është falë? Qëfar drejshin bëtë këtu? Nevoja për tjetuar i soli fshatarët që t'ponojnë këtu. Por jo t'i poshtëroni kështu dhe t'cileni me ta si kafsh. Qëndroni! Qëndroni! Ju siguraj se një gjithë tjilë të të ndodhë më kur! Qëfar dërejqin a bërë kështu vërë? Po sikur ata të mos këthejen më? Nuk isha si veproja ndryshe, zoti Shniker. Ata ja vetëm që e dëmtuon Antikën, po e groposën më thellë atë. E të gjitha këto nga tresa janë mësusit. Antika ku është? Vyacheslav? Po kjo është një tjetër mrekulli, Wolf. E pra, le të jetë për sonde kjo bukuroshe antike, mike e kapitenit ton. Ndërsa nesër, me postën sekreti janë nisni perandori si një dhurat nga vetë shqiptarët. Thërit një janin. Kurt! Njoftoni me njeru, shtarjanin! Zotin kapitenën për disa ditë nuk duhet të shqetësoj njëri. Gjendet ishën dhe core nuk është e mirë. Pati, që bërri e shumë? Hëmë i luen nga vendi? Ju kam për vuk. Vuk nemësësh. Ani mërë të shkëret, ani se u ka marrë urije. Pse më shikon e shtoti? Nuk po gëzohesh, e? Hajt, pas ta të mbaroj lufta, edhe qetë do i blejmë, edhe angarin do i ngremë, edhe lilin do i martojmë. Jani, ku i ke gjetur tër këto para? Parat? Po. Ne emësja kusht tjetër. Ish pura kapitenit një nga to antikat. A ti u beqefi shumë dhe pastaj dha urdhëm i dhati gjitha këto. Pa to janë të shenjë të amore, Jani. Na pret zoti. Ullu ma ja, ty janë buj zorë në të bej. Hani ju, abirë. Hani se keni uria që kretë.
Merë. Më shtrejt një kemoj! Nuk i kam vjedhur! Po është buke hidhur e të ngecë në fytë Marjani. Për këtë buk na e larguar fqinjët, për këtë buk nuk na flet fshati, kurse ti vetë merë lëmosh nga ata që hapin varët! Kusha! Kusha eshte? Hapë, Ojani, hapë. Merë. Erë, vanjë, erë. Shpejto. Merë edhe ato të tjerat. Kale, vërdo, misebe. Misebe, gjeda. Merë këto janë. Për që këtë do, vanjë? Të sola sa misër për farë. A, të falim në derit. E, më janë i si. Mirë, vanjë, hajde, urdra. Po ti, Lina, hajde, gjagji. Hopa, hopa, hopa. Po ti, këllë, po ti, gjagji. Hajde, gjagji. Hopla, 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 hopla. Te ka gjanë, gjagji. Hopla, hop. Orë pojqore, ke parë kështu ti? Ishtë pura komandani një nga to antikat unë edhe im dhe cakuti mishi. Mirë pojqo! Të shpërbleu komandanti për shërbimin që i bërë, kështu? Po mordua në vanjë, se mos e bëra me dashje unë. Nesër do t'a bësh edhe me dashje, Jani. Po të vazhdosht të shërbesht të uajve. Po mirë vla, si thua ti? Ti iki unë janë di? Nuk them ti ikësh, Jani. Por antikat nuk duhet ikin që këtej. Duhet bëjmë që mos t'i mbajmë. Ato nuk duhet degdisen dhe të huaj, Jani. E kupton? Duhet t'i mbajmë pa tjetër. Ato janë tonat. Pshatarët braktisen punën. U gjakosen për ato antika. Me gjithë se janë pik të halit. Kurse ata kërkojnë të na i rëmbejnë. Ti duhet në ndimosh. Ti e yni. Zoti aspirant, karosa është nga kua rëndë, ti ndëroni shpesh kuajt, këtu keni leje në udhëtimit dhe vullën e komandës. Sigur kam. Paj, paj! Ju, zoti aspirant, në mbani përgjegjësi të plot për destinacionin e kësaj ngarkese. Do t'i dorëzoni në portin e Durrësit, prana një jeson, qartë? Sigur kam. Rrugë të mbarë. Drejte për e armët. Mirë? Mirë. Hajtë! Iii! Hajtë! Ago, burdoro, ti që ndronë prisë. Mirë. Unë po shkoj atje. Me jep dy nga trimat e tu. Hajtë, shkoni me vanjën. Hajtë shpejt! Ago! Burdoro! Kujtesu për obrit. Mirë. Mos i lisho pa ardhurun. Iqë mos u pojmë. Ta një tjeta. Një tjeta. E karocës me antika. Ushtarët e vrarë. Zhduke e Wolfit. Nuk janë një gjë rastit. A se dhe thjesht një mos aprovimi politikës onë nga njerës të veçantë. Ky është një kërcënimi hapur i prapavjeve tona. Një kërcënimi armë të fshehurat.
të pa denoncuara. Ka të ngjarë, zotëri, t'jen qetat e komitve që vërtitën këtyre hanëve tonë. A që më keq! Atyre që do të gjende në armë të fsheura, të arestohen. Në rast të kundër të mos kursen plumbat. Në qoftë se, doni të kursen kokat tuaja. Init lirë. Kontrolluat mirë të lartë? Po, zotëri, armë nuk gjetëm. E. Po, këta, më cëpa të ti ushqetë? Kale herë, zotëri të verë. Marëni. Hëtë. Nuk jetën shumë jo. Me ta marrë dhe fshatar të lajmë një fshër me njerë. Kjo është një gjë e mirë. Nga njëra anë fshatarët, nga anë atjetër ne, dhe nemësja do të i marrë të keqen more birë. Vetëm duhet shpejtuar. Kanë betur mjaftu shtarë në fshatë. Nuk e besoj, po i afrondi me italianët. Është tamam koha. Sjell sa hati, nuk sjell moti. Nesër pas bardhë duhet nisur Stefani për tek Fangio dhe Andrea. Herr Hauptmann, karoca është gati, presim mbrëmjen për të nisur. Nisjen do të bëjmë tani, pa pritur mbrëmjen. Po. Ditën askush nuk do dyshonte. Itinerari është a i caktuan bashk. Lajosh! Zotni, si kur karon të shoqeron të do një vendas? Kjo do ndihmonte në sigurimin e udhtimi, zotri. Për shembull? Për shembull? Urata. Cili do të guxonte ti prekte këto sende me kaq vlerë? Ndryshe, mallkimi i Zotit do të binte në shpirtin e ti. Do të ishte mirë urat që këtë karro ta shoqëronit ju, ç'mendim keni? Është e nevojshme bitemi? Vetëm kështu udhtimi ju do të ishte jashtë rreziku. Vullneti juaj, vullneti i Zotit, nuk kam ne kundërshtim. Zoti Shniker, në distancë nga karu e parë, do të niset një karu e dytë me ushtarë që kanë betur këtu, qartë? Të përgatitet me njëherë karoca e dytë, si urdon. Erdi karua. Ku është? Ja. Faleminderit, Jani. Jik tani se mos të pikasi. Vanjo. Andrea, kreuni. Ata do t'ju... Neve nuk e mbajmë dot atë. Ndryshe me karon e asaj nate e ndryshe me këtë të sotme. Ta marri drejti, ta marri. Ndodhi kaq papritur kjo largimi tyre sa nuk pata kohë të lajmëroja miqtë dhe shokët që do vinin në ndihmë të paktën. Ti e bërë të nën ulla. Ne do bëjmë shmos ta mbajmë jani. Ikim, Andre.
Largohuni prea ndej, e gjetët se ku ta ndizni. Hapini rrugën, bitemi. O, na falurat se nuk e dinim që ishit edhe ju. Falur qofsh. Çfarë keni ngarkuar, a mund ta dim edhe ne? Janë disa gjëra të shenjta të kishës. Hapini rrugën, se nuk kemi ngel. Hajde jepi, hec! Largohu do të banjo. Largohu se për ndysha do të filloj. Lëvizja me vogël në toger ju kushton jetën. Zbrisni nga karrua dhe mbathjeni nga sytë këmbët. Hajde, lërgo urat. Lërgo unë se s'do që t'jem në mëgat. Kjo është pasuri e popullit dhe i takon vetëm ati. Atër, jo! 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 Andrea, po në rrëdoj. Kujtes, mërë! Zoti komandant, kontingenti për në front po bën pregatitjet e fundit. Zoti Shredder e gjeti tamam kohën për të kërkuar dikma. Zoti kapiten, një gërvishtje e letë, asgjë më tepër. Qartë, mund të largoheni. Kështu pra, zoti Franz. Gjerdje këta zotërin një pandehjën si lule në këti vendi. Kurse këta, arritën deri atjesat të derdhin gjakun e luftëtarve tanë të lavdishëm. Dhe përse, zoti kapiten? Ushtarët tanë nuk u patën do një faj. Nuk ka faj më të rëndë, zotëri. Edhe krim më të shumtuar se grabitja pasuris një kombi, ndajtë cilit hiqesh si mik. Ju e quani grabitje mbrojtjen që i bëjmë ne kulturës tuaj nga të huajt? Ju vet jeni të huaj. Dhe të huaj që na kanë shkelur kështu kanë qenë gjithnjë me ne. Armiq, zoti kapiten, ti lej me sabet me njëherë me ka. Prejt, Franz! Zotërinjt e tyre ndoshta do të pendohen për fajet që kanë bërë. Dhe si provë për këtë, do të na i tregojnë se ku i kanë fshehur antikat e grabitur ampar. Antikat janë lashtësi e popullit tonë, rënjët e cilit gjenden thellë në historinë e ti, në luftrat e pandërprera me të huajt, dhe ju kur nuk do të arrini t'i shkullni do. Gënjen mendje se do të vdisni si heronjë. Por haroni se nga pas do t'ju ndjeki damka e tradhtisë. Po, po, ju do të vdisni si tradhtar në shërbim të italianëve. Ne nuk u kemi shërbyer në njëherë të huajve. Sa do të më dhejnë t'kenë gjënë? Edhe pse vdesim, dritën e së vërtetës, ju nuk do të mund të arsoni kur. Ishte mundur që këta rebel të informohen me kaq saktësi për të gjitha ndryshimet që bëm ne lidhur me ngarkesën. Zoti kapiten, shqiptari që shërben tek Shnigeri, kur ushtarët i bën karro, mungonte. Dhe ai ka munguar sasi shpesh kohët e fundit me pretekste të ndryshme. Të caktohet në skuadrën e pushkatimit. Ushtari përvendërohet, para! Tarjani, pas me. Ushtarjani afrohu. Po të në resht. Rësht! Zoti kapiten, skuadrë pushkatimit të shkatë! Me proni! Duk
duke vërtetuar me prova bindse, tradhtim dhe bashkëpunimin e tyre me armiqtë e lirisë së popullit shqiptar dhe të perandorisë së Habsburgëve, komanda e lartë e trupave perandore dhe regjinore vendosi që këta armiqtë të betuar të lirisë të dënohen me pushkatim. Jo! Kjo nuk është e drejtë! Çfar? Kjo nuk është e vërtetë. Ata janë pafajshëm. Ata nuk kanë asnjë faj. Ushtarjani, futurisht! Skuadra e pushkatimit! Gati për zjarr! Jani, troka! Lije pushën!